Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Këtu gjendemi në vendalin apo pagesat ku bëhen në Tetov me Hoxhën Bekir, duke u nisur për Shqipërinë në simpoziumin që do të mbahet ditën e nesërme, ditën e shtunë, me temën Islami me feje mesitarisë. Hoxhë, çka na ka përgjigjur pejgamberi sa gjatë dalë gjatë rrugtimit? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Fillimisht falenderojmë Allahun dhe Xhelalit, i cili na jep të mirat shumëta, kuptimin personal edhe subjektiv, po edhe në kuptimin objektiv. E padyshim se për të mirave Zotit është edhe ky takim që do ta kemi nesër me vëllezërit tonë dhe muslimanët domethënë në Shqipëri. Kjo është një falënderim për Allahun dhe Xhelal dhe të mirat e tij që vazhdimisht e na gëzon me këto salavat dhe selamet që dërgojmë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Udhtimi do të është një pjesë e jetës dhe normalisht i ka vështirësitë e veta. Dikush thot tash jemi domethënë me vetura, me aeroplane, rrugët janë autostrada, edhe është malet udhimi, por përsëri metet vështirësi dhe për këtë shkak pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë "Esaferu qitatun al-adhab", udhimi është një pjesë e ndëshkimit edhe dënimit. Për shkak se njeriu lodhet, sidoqoftë kur është në udhim, edhe meqen kush është më të mirë, nuk e ndin veten sikur se shtëpinë e vet. Edhe jo rastisht është e njohur ajo fjala e urdhë, domethënë shtëpia e ëmbël, apo ose si shpitonës ka kërkon. Që themi na si shqiptar, domethënë atë formën tonë të shpresës. Dhe për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka mësuar muslimanin që në udhim domethënë të udhëton jo vet. E para do të thotë muslimani udhëton në shoqëri. Edhe kjo është, do thotë, sunet që mos udhëton vet, se pejgamberi ka thonë një udhëtar është shejtan, dy udhëtarë janë shejtan, tre udhëtarë janë karavan. Kuptimin domethënë që është një udhim i plot ku njeriu nuk e ndin lodhin e udhimit apo vështirësitë e udhimit. Se njeriu kur niset vetë në rrugë, domethënë si ndodhen i e papritur, ndonjë cop, ndonjë hajë, ndonjë defekt. Për shembull, s'ka kush ndihmon, na kur janë tre veta, domun ka kush ndihmon. Kjo është e para. E dyta, kur janë njerëzit në udhtim, është mirë që të caktojnë dikant qytet e mirë i udhtimit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë kur tre njerëz në udhtim, le të jetë njëri prej tyre e mirë, domun udhëheqës ose ai që e vendos ose kryetari i grupit që e vendos domethënë për mënyrën se si do të udhëton, do të vijon udhëtimi. Dhe normalisht çështja e tretë është që muslimani kur nisë në udhëtim e bën lutjen e udhëtimit. Do të thotë lutë për Allahun xhelal këtë udhëtimin e tij bamirësi dhe të mira dhe lutet Allahu që ta ruan nga çdo e keqja dhe normalisht ta ruan edhe familjen e tij që e ka braktisë në këtë rrugë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam preferonte të udhëtonte të enjtën. Që kjo do të thotë që është kusht, por nëse ki mundësi me zgjedh të njëjtën, domthonë është e preferuar, por nuk është kusht u thon njeriu çdo herë që ka nevojë. Dhe në këtë formë, domthonë besimtari e nis udhimin e vet faktikisht duke i kryer këto pjesë të suneteve ose mësimeve të pejgamberit, dhe normalisht me to fiton bereqetin prej Allahut, ruajtjen, kujdesin prej tij, përkrahen nga ai kështu me radhë. Është mirë që ne udhimin thotë i bëjmë natën për shkak se ka më pak komunikacion apo udhimi ditën ose natën varet prej nevojave. Mirpo në lutjen e udhimit, për shembull, njeriu lutet Allahumma tu anna bu'd, o Allah, na e shkurto, do thotë rrugën që na e udhëtojmë. Edhe është interesant se kur besimtari e bën këtë dua në udhimin e vet, edhe ajo rrugë do thotë i shkurtohet kuptimin, nuk i dalin pengesa dhe shumë më lehtë kalon atë udhim, edhe arrin destinacionin e vet ashtu sikurse ai domethënë e ka planifikuar. Udhëton ditën edhe udhëton natën, nuk ka ndonjë argument domethënë që ta imponon. Kënde, domthonë është më mirë të udhësh natën për shkak të pengesave që kanë komunikacion, në shtarradhe të gjata që bëhen nëpër kufi, por nuk është patjetër, domthonë sipas nevojës dhe situatave udhëton besimtari. Shikues të nderuar, ne do të jemi edhe në promocime të tjera gjatë ndalimeve tona. Ktu edhe siç po ndihet është të tutira zonë Jacis. Kjo është edhe një ajo që ka po shkojmë po shohim xhamia ndryshme dhe kjo tregon një farë kulturën tonë, atë identitetin tonë fetar. Po gjatë këtij prononcimi të radhës, ai që u thon, a bjen norma namazit prej tij? Zakonisht njerëzit tek ne kur udhtojnë mendojnë se nuk e kanë obligim namazin. Edhe ndodh shpesh herë në udhime që kemi bënë me njerëz të ndryshëm, për shembull me autobus që kemi udhëtuar ose me aeroplan, kemi pas ata pse janë nuk kanë fort. Edhe kanë menduar se kjo është rrugë i bie obligimi i namazit. Dhe kjo nuk është e saktë. Domethënë muslimani i bëhet obligim të falet të gjitha situatat.
Madje edhe në luftë kur është njeriu, domethënë muslimani ka obligim të falet. Dhe për këtë shkak do mos falë namazit kur është njeriu në rrugë vjen si rezultat i mungesës së diturive fetare. Kur nëse nuk e njohin fen, atëherë marrin kësi qëndrimit duke menduar se kështu e ka feja, faktikisht nuk është ashtu dhe bën mëkat faktikisht, e lën një obligim të madh që kanë prej Zotit të Ulëtar. Dhe për këtë shkak, do të feja islamë, duke pas parasysh se udhëtimi është i vështirë dhe ka peripecitë e veta dhe ka vështirësitë e veta, i ka dhënë lehtësi besimtarit. Dhe këtë kjo do të thotë e dëshmon vazhdimisht urtësinë e obligimeve fetare, se këto obligime nuk janë për të vështirësuar jetën besimtarit, por janë për t'ia lehtësuar, domethënë jetën. Dhe kështu që njeriu kur është udhëtar, automatikisht i ka dy lehtësime në lidhje me namazin. E para, namazi i falet i shkurtuar. Do thot, nëse ka qenë namazi 4 rekate, sikur se është drekë dhe qenia dhe jacia, falen 2 rekate. Sabahu falet 2 rekate, se s'ka mundësi të shkurtohet më shumë, dhe akshami mbetet 3 rekate, sepse nuk ka mundësi më shkurtu. Kjo është lehtësimi i parë dhe shkurtimi i namazit për udhëtarin që udhëton një domethënë kilometrazh të largët, është obligim, sipas shumicës së dietarëve, dhe ka një lehtësim të dytë, ajo është bashkimi i namazeve. Do nëse është në rrugë ka mundësi të bashkon drekën me qenin, dhe akshamin me jacin, dhe ky lehtësim faktikisht gjithashtu është në favor të udhëtarit, se ti s'ke nevojë të ndalësh çdo 2-3 orë. Shembull, nëse jo udhëtimi i gjatë, e fal drekën dhe qenin ta zon në orën 1, dhe pasi deri në orën 7 kur është akshami, ki kohë të lirë të udhëtosh. Në orën 7 e fal akshamin dhe fal jacin dhe pastaj ki kohë të lirë deri në mëngjes në sabah për ta falë sabahin në kohën e vet. Dhe këto dy do thotë rregulla fetare në lidhje me namazin për udhëtarin tregojnë do thotë lehtësimet e mëdha që jep feja dhe që e bën të kapshme dhe e bën të realizueshme zbatimin e fesë në jetën e besimtarit dhe nuk paraqet ndonjë vështirësi. Normalisht se këtu ka dhe obligime tjera që i lehtëson besimtarit kur është udhëtar, për shembull puna e agjerimit, që nëse është Ramazan dhe ti je udhëtar, bie agjerimi për te dhe kompenzon ditë kur tjera kur fesh dhe më për udhëtimit tanë, ose dhe më thonë pas Ramazanit normalisht, kur përfundon Ramazani. Dhe kjo, do të përsëri them, se këtë kjo të regon urësin e ligjëvënësit Allahu Dhul Gjelal, kuj ka caktuar këto obligime dhe i ka bë këto lecime për besimtarin që është udhëtar, dhe është një hadith i madhë, ku thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këtu janë lecimet e Zotit dhe Allahu dënë që ti merrni lehtësimet e Zotit ashtu sikur se i merrni edhe obligimet që i kryeni kafshë ti. Dhe mendoj se kur ti kemi parasysh këto gjëra, atëherë feja bëhet shumë e lehtë dhe shumë me mundësi të madhe për ta zbatuar jetën tonë dhe nuk na paraqet asnjëherë problem. A duhet që këto namazet kryen xhami apo mund të ndalemi me diku në recet? Jo, nuk është obligim namazi, do në pedallimeve që ka umeti islam prej umeteve tjera, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Wa ju'ilat lil ardhu masjidan mutahhura", më shbot xhamia, domethënë vend i pastër, do thot dhe vend ku falem. Dhe kështu që do thot kjo është një lecim për dallim prej feve tjera, që ata për të lutur duhet të kenë kish ose duhet të kenë faltore, muslimani kudo që gjendet mund të falet. Detohet ka do thot kible, ka çapeja, që për rrethon ato në është juglindja, për vend të ndryshme se cili vend domethën e ka drejtimin e vet ka kible. Dhe kjo është do thot një lecim që nuk ke nevojë me pas faltore, kudo që je, detohesh ka kible, merr abdes dhe fal namazin, domethën atë vend që gjendesh dhe nuk është kusht që të falet namazin në xhami. Disa njerëz e kanë kompleksin se nuk mund të falen te vetura ose te mjeti që po transportojnë. Çfarë? Vetura nuk, normalisht nuk mund të falet se ndalesh. Por shembull, zakonisht autobanat e gjata kanë parkingje dhe muslimani kur është në rrugë dëgjat me veturën e tij duhet ndalet në parking dhe aty ta fal namazin, se nuk ka drejt ta fal në karrike në veturë nëse mund të ndalet. Po nëse është në autobus dhe ai nuk mund të dirigjon domethënë shoferin në autobus kur të ndalet, atë nëse ai nuk ndalet kohët për të falë namazin dhe për shkak se nuk ai fal sabahun, i koha të falë karike me isharet, do fal merr tek bini fillestan dhe tim kibles, pastaj këndon fatjen për ruku e lëviz kokën, për sejdë e lëviz kokën dhe kështu domethënë vazhdon derisa e përfundon namazin. Dhe nuk është kjo turp, domethënë kemi pa në raste shumë të besimtarve që normalisht me ngritjen e vetdijes në përuthimet tona që falen, gjithka falen në aeroplan, falen në aeroport, falen stacion të autobusit, falen në parkingje, falen në domethënë pompat benzinit. Normalisht në vendet muslimane kjo është edhe më lehtë, sepse prafërsisht çdo pompë benzinit ka afër saj edhe një mesxhit ku i lehtësohet besimtari të falë, sikur është rasti edhe me këtë mesxhitin këtu. Domo ky mesxhit jo rastësisht do të pronari vet e ka bërë këtë mesxhit që të jetë lehtësim për udhëtarët e rastit dhe punëtorët e fabrikës. Sepse kjo nuk është zonë e urbanizuar, kuptimin nuk është e banuar me njerëz, është vend industrial, zonë industriale. Por pronari i këtij vendi të ka bërë këtë xhami këtu në afër, do thotë
këti vendet ku paguhet rruga, autoboni, që njerëzit për shembull që kanë nevojë për ta falë namazin, atë ndalen këtu e falë namazin, sikurse domethënë është edhe rasti jon për ta falë Yasin këtë vend, dhe është një lehtësim. Në botën islame kemi kështu shembull shumë, por ajo që është interesant tani edhe në Perëndim, domthonë për shembull në aeroportin e Zvicrës, ki praja Rum, domthonë vend falje, ki vend për musliman, vend për krishterë, do thotë, edhe shumica e tash e aeroporteve ndërkombëtare të mëdha kanë mundësuar një mundësi që muslimanit këtë vend ku falet, në shenjë respekti domthonë për nevojat faktisht shpirtërore që i kanë njerëzit këtë rast besimtarët musliman. Edhe kjo është normalisht një lehtësim padyshim se ta leton punën e kiblës, ta leton punën e sejadës, ta leton punën e abdestit, edhe kur ta kesh një vend të tillë domthonë ki malet. Por nëse s'ka, atë do të alom jo. Do të falemi të gjitha vendet, të gjitha rastet, fundi fundit kjo është obligim fetar që nuk bie në asnjë rast përderisa jemi gjallë. Qysh mund me gjithë ma letë kibrën? Apo nështë ta e morë në jetin, valla o thotë, ka do se të këtheni është kibrën? Jo, ajo është, kërkimi kibrën si ka dy faze. E para, kërkojmë të orientohemi. Do më dhënë, mënyrat e orientimit i mësojmë që në shkollën filore. Do më gjejmë për shembull yllin polar. Edhe ylli polar zakonisht, do më thonë, asociacion do më thonë veriun. Dhe pas i ta që është veriun, pas e gjenë, do më thonë, jugun edhe e gjenë juglindjen. Nëse ose kit do të thon tash me kompasat, me telefonat e ndryshëm, me iPhone-a kështu më radh, por nëse ta zëm është mjegull dhe nuk i mjete që ti do të thon mund ta gjesh, kërkon ndaj varret për shembull objekte të ndryshme për ta gjetë kiblën. Nëse s'mundesh atë drejtosh në atë drejtim që mendon se mund të jetë kibla, edhe me këtë përfundon obligimin jot për ta humbur të drejtimin e kiblës. Do të mos. Ja, do të.